Где телефон? Я стою в Алёва. А, это спасибо. Дакор. Это об... Katra unità negativa. Negativa adesso. Cioè che è positiva? Non c'è da chiedere. Nësi shërbim epidemiologjik, mund të themi që në qarkun e Gjirokastër, pavarësisht se në këtë 10 ditë në fundit njerëzit kanë filluar të sensibilizojnë më shumë dhe po drejtohen pranë mjekut të familjes me shfaqjen e simptomeve të para. Kam vënë një, s'mund ta them papërgjeshmëri, por një neglizhencë të moshave të reja, të cilët neglizhojnë dhe temperaturën më të thjeshtë dhe ata mund të them që janë dhe burimi i transmetimit të COVID-19. Ka njerëz që të cilët janë të infektuar, janë me COVID pozitiv, por nuk janë të diagnostikuar nga shërbimi ynë, për shkak se nuk janë paraqitur as pranë shërbimit tonë, as pranë shërbimit të mjekut të familjes. Ne në Gjirokastër sot fillam shërbim dhe për testet e shpejta. Kemi marrë 400 teste, deri tani janë aplikuar 17 teste. Kjo ndikon e pare punës në përgjigjen sa më të shpejt që merë qytetari ose pacienti, në cilin ne japim brënda 20 minuta dhe japim përgjigjen. Dhe kryesore është që ndikon dhe ndimon shumë shërbimin epidemiologjist në lidhja me hetimin, gjurmimin dhe izolimin e vatrave dhe të transmitimit të zinxhirit të COVID-19. Shkak se ka një procedurë në krahasim me PCR-in ose tamponin që njihet zakonisht, testet e shpejta duhet që personi duhet të ketë shfaqur shenjat brenda 5 ditëve. Dhe saktësia e këtyre testeve është 99.8%, po thuaj se ka një saktësi shumë të madhe. Dhe kjo ndihmon njerëzit që ta marrin përgjigjen në kohë dhe ne si shërbim na ndihmon. Për momentin sot janë kryer 17 testime të shpejta, kurse me tampon janë 12. Në këto 17 janë kryer nga testet e shpejta, 6 na kanë dalë pozitivë.